Ish lideri sovjetik Mikhail Gorbachev bërë i thirrje për bisedime serioze mes Rusisë dhe SBA-s për të paranaluar përkeqësimin e mëtejshëm të krizës në Ukrainë. Duke paralajmëruar një tjetër luftë të ftohtë, Gorbachev vlerësoi autoritetet ruse për ndihmën ndaj refugjatëve ukrainas që kanë ikur nga konflikti në lindje drejt Rusisë. Ish lideri sovjetik Mikhail Gorbachev bërë i thirrje për bisedime serioze mes Rusisë dhe SBA-s për të paranaluar përkeqësimin e mëtejshëm të krizës në Ukrainë. Ai tha se në mënyrë të menjëhershme kërkojnë bisedime mes presidenteve Obama dhe Putin. Nëse dikush e ka lexuar letrën time të hapur drejtuar Putinit dhe Obamës, e di që aty u kërkova atyre të takohen për të biseduar seriozisht derisa të bien dakord për një marrëveshje që do të lehtësonte krizën e Ukrainës. Ai tha se armiqësia e vazhdueshme dhe armatosur në lindjet e Ukrainës është një shqetësim i madh për të dyja vendet. Ajo që po ndodh në Ukrainë na shqetëson të gjithëve. Qeveria jon po bën të pamundurën që ata njerëz që janë në vështirësi, pavarësisht problemeve që kemi, të ndihmojnë. Gorbachev muajin e kaluar gjatë ceremonisë së rënjes së murit të Berlinit paralajmëroi nisjen e një lufte të re të ftohtë.